Që di se sa I trash do jetë një libër historie për historinë e partive politike të politikës shqiptare deri më sot. Jo, përgjithsisht, me problemin që kam këtu në perëndim harohen. Harohen, thua, nuk është se është harohen. Diçka e Harohen, rëndë. po u harua. Nuk mund të jetë kjo dëgjon, s'mund të jetë kjo më violente se ç'ndodh në Francë. Në tëra kushte sigurisht ai shërri mafë me disë mërë independit dhe tjatë të saj për të ditur sa e dhunshme ka qënë mund më pjesës zodi burimi se kam qënë aty dhe për disa minuta kam mendur që më rizikoj jeta. Më dëgjoni mua, kam eksperiencë. Më dëgjoni që keni miri, jeni miri, kam 30 vjetë eksperiencë. Më dëgjoni mua, nuk do harohet. Do të sharuar. Do majtë mëndë vjetori I liris I studentve, do majtë mëndë shkurti që bëm gëmë e uris, për ja fenomene që do harohen. Historia do majtë mëndë në fështatën po. Tarankët po. Ai në I tanë ceka me një tank, me një turp, këto do majtë mëndë, janë imajet forta, për nuk majtë mëndë kjo. Më dëgjoni mua. Do majtë mëndë futbol, po, kjo ndeshi futboli me disë Francës dhe Argentinës, së majtë mëndë huje Francës e Italinë me penalti. Nuk majtë mëndë kjo. Nuk ka, do majtë mëndë fjalia e Shpresojmë që mos të mbahet mend se nuk është në një gjë që për të shënuar apo jo. Nuk janë fenomen sepse partitë edhe një herë nuk presim shumë nga partitë nga brenda partive, nuk partitë shu janë ndërmarrje private. Ndodhi në Shqipëri kishte një vakum legjislativ që duhet të ndryshohet më shpejt drejtësia shqiptare, që duhet përmirësohet. Po kush janë partitë? Ja si një ndjej edhe një lloj bezdije, ajo që pam ne në tetënar, një lloj shërimi në një familje ku burrë dhe gruaja zihen, dhe njëri I meqës dhe shpisë, dhe tjetëri thotë që nuk mi. Kjo është, bërë një sondajë më dhonë, është haruar. Për kundë ashtë, qëfar ndodhë më dhonë? Kjo po është shqetësuse. Po, nëse do kishtë ndëryrë policia, si zoti burimi, ose burë, ose gruja mund të këshin vrarë njëri tjetërin. Në 5 minuta të ishte vënuar policia, 5 minuta të ishte vënuar policia në datën 8 janar 2022, dhe sot ne do ishim duke numëruar viktimat. Jam dakord me ju, po I bërgja pyetjes, Libertet e terrorisë do kënë shumë faqe për të shkuatër, jo, për mendimin tim jo, në base gabohem, për nuk dësh një fenomen që do mbajt të mëndë, më dëgjoni mua. E kuptaj. Po, për të kështë shkuar mbrapa për shumë, ajo turm të kryeministria, si që mundohë në të ardhme, sepse shikon që të ndohë. Imaginon që të ndohë sigurisht që vula dhe sigla do I shkojnë grupit të ribet. Do presi dhe pak qeveria sa të vigje të fati për dorëzimin e emri partisë që do shkojnë në zgjedhje. Imaginoni dhe sot që ky vendim që do jepet, që të shkoj Lulzim Bashka, Libeja dhe Basha, dhe Bardhi të shkojnë në një minutë marrin partin. U të hypin, marrin dalit dhe s'kus marrin partin. Kjo po do mbajtë në historit, atë do kemi një dhunë. Sa të shkoj forca policore për të marrë partin Berishës, për t'ja dhënë Bashës, në vazhdim të një vendimi gjysor që do të jetë I favorshëm për fraksionin, atëre po do shkojnë të njëjtën gjë siç pam në Mitrovicë, misioni e barikadeve, do shohim amerikanë po këtë të honi. Një shkak geopolitike. Po kjo që pam tetenar do harohet. E kuptoj. Albanë,